Kurti publikon pamje nga takimi me Mërgatën në Oslo. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka publikuar pamje nga takimi me Mërgatën në Oslo, Norvegjisë. Ai përmes një postimi në Facebook ka thënë se Mërgata gjithmonë ka qenë ura që lidh Kosovën me vendet ku ata jetojnë dhe punojnë. Mërgata jonë gjithmonë ka qenë ura që lidh Kosovën me vendet tona. Ne do të kujdesemi që të jemi ura që I shton lidhjet e mërgatës me vendin ton. Sinergji që e forcon bashkëpunimin ton, por dhe më rëndësishme kontribon në zhvillimin e progresin e vendit. Bashkë me zëvendës kryeministën Gërvalla ishin të ndërruar nga mikpritja e bashkëqytetarëve tanë në Oslo, Norvegjisë, është shprehur Kurti.